Në pamjet par duket një shtëpi e mirë rregulluar në mes të një zone të banuar pa kilometra në dalet të Tiranës që nuk krijonte as më të voglin dyshim se atje zhvilloi aktivitet kriminal. Bëhet fjalë për këtë shtëpi që përdorej nga grupi kriminal i Aurel Hoxhallarit, të arrestuar në ndyshimin, së organizuar dhe ekzekutuar një plan deri diku perfekt në ekzekutimin e Devi Kasmit. Por Report TV ka zbuluar detaje të reja të cilat sugjerojnë se kjo shtëpi ishte piknisje e thurjes së planeve të disa veprave të rënda kriminale kohët e fundit. Një burim policor e quajti atë si shtëpinë e vdekjes, kjo pasi nga këtu dyshohet se kanë zanafillën disa atentate të ndodhura jo vetëm në Tiranë, por dhe në qytete të tjera, kryesisht në Vlorë dhe Durrës. Në kushtet e anonimatit, burimi policor tregon për interesin e madh që ka kjo shtëpi në hetimin e vrasjes së Kasmit, por edhe në ngjarje të tjera. Brenda kësaj banese, policia ka zhveshur muret dhe tavanin, ku ka gjetur armë të sofistikuara. Armët ishin fshehur në tavanin e shtëpisë Aurel Hoxhallarit, por edhe në disa vende të fsheta të futura mes mureve. Gjithashtu, burime policore thanë për Report TV se ekspertët po kqyrin gjurmët e gjetura në këto armë. Kjo për faktin se ato dyshohen se mund të jenë përdorur në disa ngjarje të pasbardhura vitet e fundit, ku përfshihet Tirana, Vlora dhe Durrësi. Disa nga atentatet që kanë tronditur këto qytete dyshohen se janë kryer nga armët që ndodhen brenda kësaj banese, por policia po punon për gjetjen e gjurmëve. Nga ana tjetër, burimet sqarojnë se brenda kësaj shtëpie dyshohet edhe se janë mbajtur peng persona. Kjo për faktin se janë gjetur disa gjurmë duke i krijuar dyshimet hetuesve se banesa është përdorur dhe për pengmarrje.